Legend, katalogu i mirënjohurienve të gatimit Delimano rikthehet me modelet më të reja. Njihuni me koleksionin e enëve të gatimit Delimano Mediterrano, enë të një cilësie supreme, të cilat mbartin suksesin e padiskutueshëm të gatimit mbi një sipërfaqe të pasuruar me krimca guri të vërtet. Gatuani shëndetshëm dhe provoni shijen tradicionale të gatimit si mbi gur me Stone Legend Mediterrano. Përgatisni ushqimet mbi një sipërfaqe 100% jo ngjitse, krijuar me materialin inovativ Quantanium i pasuruar me grimcat e gurit dhe titanit. Fal shtresës Quantanium, këto enë janë dyherë më shumë rezistente ndaj gërvishtjeve. Enët mediteraneo janë të krijuara në bazë nga kombinimi i smaltit dhe çelikut të pasuruara me karbon. Kështu, ato kanë qëndrueshmëri 4.7 herë më të lartë krahasuar me enët që gjenden gjerësisht në treg. Vlen të përmendet se grimcat e gurit të vërtet brenda shtresës ruajnë nxehtësinë dhe përçojnë atë në ushqim gradualisht dhe uniformisht. Enët mediteraneo janë miqësore me mjedisin. Sipërfaqja e tyre është jo toksike dhe 100% pa PFOA, kështu që asnjë kimikat i dëmshëm nuk mund të hyjë në ushqimin tuaj. Shtresa Quantanium pastrohet me lehtësi, thjesht vendoseni në lava stovilje ose lajeni me ujë të bollshëm. Amvisa të dashura, enët e gatimit Stone Legend Mediterraneo janë një vlerë që nuk duhet të mungojë në tryezën tuaj. Përgatisni receta të panumërta për të gjithë familjen në kohë rekord dhe me një shije mbreslënëse. Telefononi në numrin e ekran dhe porosisni të parët që të përfitoni nga sasit dhe koha e limituar në këtë prezantim të parë. Delimano ju surprizon dhe me ofertën. Mos i humbisni enët Mediterrano me çmim të papërsëritshëm me 50% kursim, duke nisur nga vetëm 1990 lekë. Nxitoni!